Pra, sipas jush, ju e shihni të gabuar edhe nismën e Ministrisë së Brendshme që i la në punë me orë të zgjatura dhe gjatë verës forcat të rendit? Thoa, dashi se kam qenë vetë, domethënë nuk iknim do në shtëpi pa ikur shefi. Një nga këta është një emër shumë i madh që nuk lëviste njëri pa ikur, ishte në rang drektore, një më të njëjtë natë se për vërtet që shumë punëtor nuk lëviste nga zyra. Nuk për fjalë nuk lëvizte njëri pincë aty çfarë do bësh? Do të thonë nuk ka asnjë lloj efektiviteti. Jo, ja, jo. Ja. Efektet mund të ketë se mund të pritet situatë gjë, po në zyrë nuk do rish. Do rish jashtë, do pishi kafe, domethënë do presësh një ndoshta një ftim në radio, janë të tëra konsume domethënë do rish aty rrotull në sistem gatishmërie, nuk është ishte ligji pa shkruar domethënë mbaroje në 3 në 4 nuk e di si vazhdohet tani. A vazhdon më. Dhe kishe të tërushme ardhjen pas ditën në 5-6, domethënë dhe mbyllesh në 11-12, le të themi kështu në kuptim figurativ një me atë radën të lidhur, kështu një qen me zinxhir gjatë, domethënë pa dashur ti fyrën, se kam qenë dhe vetë pjesë. Në këtë kuptim kështu ndihesh, nuk bësh fjalë për ditëlindje, për domethënë ndodhin gjëra. Do të lije për gjithë çdo lloj evenimenti, vetëm në rast kur merresh leje dhe kështu që në këtë kuadër ato orat janë mos i mbash për blejë, domethënë dhe të garantoj që le të themi piramidë del ministeria nëse ju e por. Aq shumë më ngarkon. Tash le të shtojmë personelin tek e fundit, s'na duhet kjo raporti policisë për frymë që ka Europa. Nëse kanë ngarkesë, shtoj personel ose hiqe këto ngarkesë. Të përshtatemi nevojave të vendit. Ose hiqe këto ngarkesa të tipit ushqesi, kanalizimi, elektriku, ndërtimi me leje, ndërtimi pa leje. E drejtë. Më vetëm me krim. Një tjetër çështje që duam të diskutojmë sërish duke marr nisje nga eventet e kësaj jave, ka të bëjë edhe për sigurinë në burgje. A mund të parandalohet ajo që ndodhi? E para njerëz se u bë sikur çka ka ndodhur, një që po ju them një kuriozitet. Unë në duart e mia ku kam qenë në ekspert i pavarur, ka ardhur një dron i kapur në burgun e Shënkollit, si u dha shumë kështu, dhe mirë u bë që u dha. Një dron, kur dronat nuk ishin kaq masiv, flas do shta 8-9 vjetë për para për të egzaminuar. Se duhet të dini që dhe droni ka memorje në vetë, materialet që ka fotografuar, lokacionet që ka levizur, dhe jam shumë i sigur që droni ka vajtur në laborator dhe po i nështrohet egzaminive dhe ndoshta mund të arrinë dhe nëse është me komandim telefonik, besoj, ndoshta mund të arrinë edhe tek këtë dorëzi ose komandusin në qofë se ka qenë i pakujdesëm. Kjo nuk do të thotë që s'ishte asgjë. Në përmendimin tim, unë e konsideroj rast suksesi në fakt, për i të vërtetës, por burgu i Peqinit është i burg i sigurisë lartë, është në djenin time më duket, sepse kam punuar këtë burgit për disa vite, po jo me cilësin e policisë, sepse unë jam inxhinier në profesion parë, që në profesor si drejtori përgjithshëm për investimet, dhe kemi bërë një investim aty në burgun e Peqinit, në më dhenë sepse e para është të bërë nga shteti italian, duket nga kooperacioni italian. Nuk është pa element sigurie, është me element lartë sigurie, për i të vërtetës. Janë më të lartë ta që janë bërë më vonë, kuptohet. Dhe një nga mungesat e elemente sigurisë ishte që tek siguria e lartë nuk kishin banjo brenda, pra sepse duhet kishin banjo në dhomë pasi shmangni kontaktet kur dilin, sepse burgu është duket i kollajshëm, por nuk është do më thënë i pamundur, po është minë me saat, do më thënë, është aftësime në gjimi i burgut, nuk është këshu, do më thënë, nuk është aqë i thjesht. Ma dhe në i debat që bëmë, sepse ishte fjala për të shkuar diku, tha diku që nuk e bëndot atë si vënd punë, i tha gjo, unë i takoj pjesës që i kemi kapër dhe i kemi fut brënda, këshu që kam përshtyme që mbajtja brënda, është më i letë se sa ti kapër që ti futësh brënda, por në fakt nuk është dhe aqë i letë. Po që dhe jo e pa mundur, është ato do aftësi menaxherale se e bëra kështu si agjës, edhe u investua për të futur banjët brenda në mënyrë që të rriteshin elementet sigurisë. Ju garantoj që nuk kemi pat asnjë incident me firmë ndërtuese brenda dhe me mbi popullim, sepse ai sektor që lirohesh kalonte në sektorin tjetër, nuk transferohesh as gjikundi dhe spati incidenti më të vogël dhe për hir të vërtetës, më lejoni ta them, e kam thënë disa herë, një nga shefat e policisë ka qenë ky që u ndalua herën e fundit për futjen e armëve, që për mendimin tim, të paktën njohësi mirë i burgjeve është shumë. No. Ndërsa në gjarën e fundit të vrasjes, ndodhi vrasja dhe
u pa që të Burgosur 3-4 veta mbani një sektor. Një sektor është një regjim i tërë, është skandaloz domethënë. Dhoma pa fund. Po nëse mban një sektor dhoma pa fund, i bie që sektorët e tjerë janë të mbipopulluar dhe janë shkelur kushtet. Gjëra të tilla nuk është mirë të ndodhin domethënë. Dhe fakti që ndaj dronit të reaguan, gjykoj që është një akt për t'u lavdëruar për të vërtetës, por që nxjerr në pa dhe rritjen e sigurisë në burgje. Duhet ka nevojë edhe tek burgjet, siç e tham për policinë, se edhe tek burgjet ka një problem tjetër domethënë. Tek burgjet drejtori i përgjithshëm është civil dhe është edhe propozimi i BE-s, nisur nga fakti që le të themi është institucion edukativ, por majoranca e personelit shumë në raport të drejtë është majorancë ushtarake domethënë në raport me ndë tek burgjet gjykoj që duhet të hyjë shumë frymat civile domun. Ëh. Edhe tek burgjet ashtu siç thash për policinë, për policinë. Çështja e mentalitetit, ja un mund të them se jam inxhinier domethënë ajo do një mbrojtje me infra domethënë edhe në perimetër, një blokus valësh, po do një mbrojtje me infra ndaj çdo objekti, edhe vertikalisht edhe horizontalisht edhe ajo ka problem asaj se mund të alarmojë për ndonjë zogë të gjitha, po mund të ketë zgjidhje domethënë. Një mbrojtje fras për të tipit elektronik. Ndërsa për sa i takon, sepse ai nuk është vetë droni në dhomë. Faktori njeri është faktor vendimtar. Edhe tek burgjet është ndoshta edhe pak më e domosdoshme se sa policia rendit rritje e rrogave. Keni parasysh, ja u them me shumë sinqeritet edhe un pavarësisht se njeriu është un kam qenë civil, po njeriu le të themi ka shpirt edhe i ndjen probleme. Një tretën polici i kolonës ose gjithë policët e regjimit, një tretën e kohës e kalojnë në burg. Është të shtetmeshme do. Ai kalon një tretën e kompa, minimalisht një 30-40% do më thonë vështësi rogë duhet ta marrë. Është si burgosur me njësoj si burgosur, as armë, as radio, as pistoleta, as vetëm rri aty. Burgosur mund shtrinë, ai duhet rrinë këmbë do më thonë. Është shtetmesh. Edhe nuk është se klim shumë e këndshme, e kupton kështu të shohësh fytyrat do më thonë të tilla, kështu që edhe këtu ka vend. Ndërsa për sa i takon mentalitetit është mirë si të futet mentalitet civil. Ndër një mbrojtje tjetër mund të jetë mbrojtje që duhet ta kenë, mbrojtje mekanike që zakonisht e kanë vënë për të mos u larguar topi, por le të jetë pak më e dëndur që domethënë në formë rrjete sipër në sheshet e arrimit, se ai nuk do shkojë droni në dhomë, por masat duhen marrë dhe po ju them që është mirë që të ngrihet në alert kjo situatë. Jam i sigurt që keni parë dhe ju domethënë në internet, un le të themi jam marrë çik me dronë ose kod për kuriozitet se e holla dhe si ide, kështu që të ishin në monitorim të territorit të Tiranës edhe nuk është se nuk zgjidhet domethënë. Faktën për Covidin këto vendet arabe kështu e kishin zgjat, vinte droni aty fap, domethënë në rast se dilën. Dëton dhe shpëndarin. Edhe ka dron që mund të marrë njeriu domethënë. Janë këto dronët për efekt bujësie të gjitha ato. Kështu që pastaj për mbrojtjen ndaj dronave përveç këtyre që thash, mbase është mirë që të caktojnë edhe një operator me dron domethënë. Pra droni që do jetë dron amatores.